Déjà de la crème de vieux, c'est Yemi, l'air, l'azur, l'enquête matona, Schumacher, une victoire qui s'est un pas court, le tchèque. Shumë e rëndësishme që të bëjmë në këto 7 ditë i punë si asnjë më parë, pa pushim, pa u lodhë me një punë organizative në çdo qeliz të trupit elektoral. Vetë mos bijem pre e provokimeve. Është për ta keq që me aleatët tanë është krijuar një hendek shumë i madh. Për fat keq, krejt ndryshe nga çfarë pretendohet prej tyre, nuk ka asnjë borx partia socialiste. Se unë mendoj nuk ka borx, jo partia socialiste, nuk ka borx asnjë shqiptar, nuk ka borx ky popull, nuk ka borx asnjë fëmijë. Dhe asnjë kush vjen mbrapa i Lirmendës që është i vetmi njëri në historinë e këtij vendi që u bë edhe kryeministër, edhe kryetar të parlamenti, edhe president, e nuk e di se çfarë e pengon gjithë jetë, jetë i qetë në lëkurën e vet. Por në anë tjetër është shumë e rëndësishme që ne të fokusohemi në njerëzit, ne nuk kemi betejë me Ilirmetën, me partinë e tij, me asnjë parti tjetër. Ne betejën e kemi për Shqipërinë. Dhe realisht, sot ne e mishurojmë aspiratën që da bëjmë këtë vend shtetë. Prandaj, ju lutëm sepse këtu gara vërtet është e fort historikisht. Ata të gjithë bëjmë sondajë, nuk e referohem sondajëve të televizorë, po më përë them që ne jemi shumë afër një fitorje si asje më parë këtu në Lezhë, falë gjithë punës fantastike që ka bërë Lindita, Pierini, Gjeto, Frani, Ardiana, Qunat, Merav, deri te Edona që është më e reja, dhe pa tjetër edhe falë punës që kanë bërë gjithë tjerët, nuk diskutohet me Ndrecën, me Turin, me Qajeni u këtu. Tani është momenti që të marrim atë që kemi mbjellë dhe të tjerët dhe të mbajnë trupin për të gjithë çfarë përpiqen të provokojnë, të inflamojnë, të acarojnë, sepse ne ka vetëm një mundësi të apranojmë fjallën me rafë, me rafë me votë. Ne rafë e tjetër s'kemi punë. Së shfajon pastaj që dikush e kupton që po rritet me vota edhe për tetë se po rritet me shkopën. Ky nuk është fajon. Që që ju lutëm, desha vetëm t'ju inkurajoj, është shumë e rëndësishme që t'kemi një maksimum përgatitje për komisionin, është shumë e rëndësishme që të jemi super korrekt në procesin. Super korrekt. Ne nuk duam të prekim votën e askujt, sepse kemi luftu për votën e lirë, po arsisht se përpiqet në një vetë, në një veshin gjitha dhe sot Josefina, dhe është në veshin mund që së është në listin e PD-s, e kupton jo? Gjithë fajn e kam bu. E kishtë e Saliu dikur dhe që e kam bu. Po nuk ka problem. Ajo që duhet është ne të këtojmë që ne votat dhe marim në popull, nuk dhe marim në komision. Dhe nuk do lejojmë asë këtë që të bëjmë numra në komision. Të jemi shumë qartë, sepse do bëjmë qmos. Unë vetë e shofë të si një përpjekje të madhe për të kryu idejnë që tu një forcë e madhe, një forcë e parë, një forcë e paparë, u pengua, ti ishte e paparë edhe do. Kjo është gjitha një lojë e madhe. Një një qërëdit madhe. Ne të tjemi garantët e këti procesi. Dhe prandaj, i lutëm shmangë një gjdo incident, shmangë një gjdo provokim, shmangë një gjdo dëgjova këtu në njësa për jush,
që ka përpjekje nga struktura Parti Shtrera për të bler vota. Ka vetëm një mënyrë të denonconi në polici. Nuk ka mënyrë tjetër. Mos i lejojmë që të blejnë njerëzit me një lëmosh, ndërkohë që ja i bindur që në qofë se ne do të marrim timonin vetëm, do bëjmë shumë më tepër se çka do. Nuk e diskutoj fare. Shumë reale kemi bërë. Kështu që edhe një herë, shumë faleminderit dhe duhet tani një super disiplinë sipas grupeve ndara. Dihet kush janë drejtuesit, dihet si janë nda zona. Është shumë e rëndësishme që nga ju që jeni këtu që jeni, po themi, ekipi i madh drejtues. Gjithë të tjerët që janë nën ju, të jenë në një zinxhir, komandë dhe discipline, perfekt. Unë besoj që jemi shumë, shumë afër një fitoreje si asnjëherë tjetër në Lezhë. Dhe absolutisht është kontributi i të gjithëve ju që jeni këtu, nuk ul, nuk ngre, njëri, sepse këtë se bëjnë do të asë 7 veta, asë 7 veta. Po është shumë e rëndësishme që këtu është kryu i frymë,